gjëratë të parishëm, sëmë të shpevojmë dy punë, dy vedra, dy punë të mira, nëse i kemi në të jetën tonë, pa dishim se edhe vdekja do tjetë e mirë. Edhe vdekja jonë do tjetë e lezeqme, nëse ne të dy punë i praktikojmë në jetën tonë dhe nuk i përzim. E të dy punë nga të regon një hadith i për nga mirët alehi salat o salat. Ku kjo hadith gjitët në libën e muslimit, në nga libët e hadithit, mas po anjo të bjerë muslimi, ku li sahabi i cili e ka emrën Sufjan e Thaqafi. Ky sahabi vjen te pejgamberi alayhis salam dhe i ka pjasur më parë. Kulli fil islami qawlan la as'alu ahadan bayat au ba'da. O pejgamberi Allah, më kallzo, më këshillo. Kini pa shpesh herë xhamat i shkojnë dhe pyesin hoxhën. O hoxh, më kallzo ti çka? Që unë mas teje s'ka me pyet askan. Edhe kërë sahabi, shkon të pengamira a.s. dhe i do tja Rasulullah. Në kalëzon mu do një pun, do një vepa, që unë të punoj, që mos kem gajle, mos kem tërt, mos kem nevoj, të apyës asë kanë pas tërë. Pas i për pun të një kalëzon shmu, unë mos kem nevoj, të apyës të kanë tjetër. Po në kalëzon të shka, që unë të punoj të njëtën teme, edhe të desë, ma ato punë. Për nga mirë a.s. i të regon për sahabiju, jetë nga sehat e këshilon, edhe është kjo këshilë për shdo musliman dhere dhe të gjikimi, dhere sa këtër. Janë dy vepa, shkumëta, fleta, po vetëm se vetëm ne nuk ban e i përbim. E para, për nga mirë a.s. e to, kush amen të bila. Duaj i besovë Allahu Gjellëshka, besimi, imani. Nuk ka mundësi me i në gjennet, pa i besovë Allahu Gjellëshka. Me i besovë Allahu që është një, kullë hu Allahu Ahad. Duaj Allahu është një, lem jelid, wa lem jullet. Aj as kalin, as se kalin, as kan. Së shlinë Allahu për i dikujna, po as të kanë ditë nuk e kalin. E nëse ne kemi këtë besim, këtë iman, pa dishim se një ditë për ditëve Allahu Gjellëshanu, me gjitha ta gabime që i bëjmë, kamë në nëzirë nga gjenimi, kamë në nëzirë nga gjenimi. Iman, nuk ka mundësi një rrujë me i në gjennet, pa i besu Allahu Gjellëshanu një, i bërë i pa fillim dhe i bund i pambarim. Andaj, ku ta kesh këtë besim, qëka duhet të bësh? E që këtë besim të cëllosh me e përly me besime tjera, me pekotat e... Me besime tjera, qëka sot, si dhe mos të pesat e fund vitit të kata, që neve në kalzojnë se këto dit, kinë se kalim i birë i Zotit. Hasha vë këllëra. Në tamë, në riu i cilje ka besimin Allahu që të shamë. Nuk guzon me e përmi imanën e ti me besimet kota, me besimet tjera. Nuk guzon ti me thonë që këto janë pesat e muslimanëve. Po asë të krishterëve nuk janë. Sa ata shkur dhe e mytën, kisë e mytën Isën a.s. U banën huqonë, mu e iniciativë për me shku me mytë. E pas taj e thonë që Isa ka qenë bire Zotin. Asha o këndë. Në neve Allahu në mësonë në surët e në kullu Allahu Ahad, se Allahu nuk kalin, asë se kalin, asë kanë, që këtë besim marje, edhe kur, dherë, mdike. Pastaj, për nga mirë a.s. i dojtë, Sufjan e Thaqafi, tuaj, amen, tu pillat, dhomë, më stakim, dy vepra, e dyta është që lidhët me thonë, po të rostë, dhomë, më stakim dhe qëndohu, po qëndohu dhe këtë imanin tamë, që ka e kije. Qëndohu, jesë të ikë, Zerim dheke, wa abud rabbe ka hatta jeti lakim. Adhroja Allahum dhere sa të dhere momenti i dhekes. Dhere sa të dhere me lache me të mon shpirtin. Mos e të hatë imanin tanë. Qëtë po të me thonë? Këshilla është mësme i të hatë, mësme e përmirë këtë imanin që e kiti. Mos u banë dyftirsh, sot musliman, e nesër po du pak me e festuhe. Pesat e fund vitit, përshkak se jetojnë me një shtetë
هذا طارق يسود على نائب باشكان جيتمي يو يو اكيبي حرام داليس نغا اسلامي që ne me festue festa që e pagane, që nuk kanë qëllime, që edhe ata nuk e di se që a feste festojnë. Së dune me ju kritiku, po në hamdë nga zëvarë, në shkupë dhe rëdi, e kanë kalzu atë apetin, atë thirjen, atë metodën, sirën e tyre, hamdë nga musliman, dita ditës, kur vjen festa, kur vjen fundi vitit, do shta një kush file shumica për njësht e kalojnë su kësë është të mëllë. Nuk është diçka që është e rej, vjen viti ri, vjen viti 2024, po ti e duke u pëta. Ti e duke u me shpjesu shku ka vdekja. Jete e kalu një vit, jete shku me një vit tjetër, jete shku a për vdekja. Nuk është viti ri për ty, po është viti plak për ty. Për keshka, Moskovi për atyre su kësë pasuesit e Musës a.s. Kur Musa me ata që i besun, një grupë të tyre i besun, Musa në zërëm shpëtoj ka Firavun, shpëtoj ka Diti, edhe ata e ton një popull apo të vetar duke adhrun një vic, edhe i thënë Musës janë Musa, i gjallena Ali e kema leon Ali. O Musa, në banë edhe neve një zotë, se shiko ata e ka e paska një zotë, e adhruj ka nga të vicin, nga të lopën, edhe neve në bandë edhe neve një zotë, që edhe ne të kemi një zotë të adhërojnë. Shikoni, knena i besun Musës, i besun në zotë, pas ta i shkun dhe i besun edhe besinëve të kota. Edhe ti edhe onë, mosu bëjmë ashtë cjata. Mosu bëjmë cjata që i moni i onë të lehatët, një rështu e një rështu. Ta përgjim këtë iman, këtë besim, sot musliman e kur njenë kundimitit, jo vëllër duhet me testu, jo duhet me amru, se i kemi shokë qkije, jo e kja kam. Edhe dhe sa Allah të avrejnë bajramin, ti vetëm duhin Allah ju dha shëndet, bënduo, ama me thonë që edhe ju me përhaj, edhe ju me e pësoni, ti i thua, ti ta dhe, a i diri qka, a i cili e teston, a i thot që këto dit ka një disa në sëra. Këto dit, ato drita qka, po i shojnë sot ato banesat e tisave, hamdëllëja që shumica nuk i kanë, shumica e kanë kuptu, me dëllë se Isa ka ardhë në bereqet, edhe e kanë dryqu atë dunjon, edhe brendin që ka ata e brendin, ato dhe ata që ka e shesin për bereqet që kjo apë, a ne e dim se është bereqet i ndonë në alfaun që e shumë. Nuk ka mundësi, dikush me të bonë, do të vitmi, ako për një të keqe, pa leje në alfaun që e shumë. Kjo është besimi i moni. Kjo është besimi që ne e kemi. Ne kemi të rëgu edhe njësë herë një histori i një popit i cili ta shumë është e vërtit apo jo, po është në për qitopa apo në për rritë sociale, e ka të thëmë, po kjo është po me më mësim, se kështë nuk bërë më po. E shefa i popi një sotë të kombone e kishës. Edhe shumë e bërë nevojën e vetë të kombone e kishës. Edhe popi mundohet me zonat zonën për me lagu. Se kombonat ata është një shenjë që i jetë lenjë besimin e tyre, apo kërën e tyre që nuk nevoj vatet, pa do vetë, si pas atyre, edhe një ditë për e ditëve nuk ka mundësi me zonë. Edhe qëka bëjnë, e njojnë një gërë të alkoholë, edhe vjenë sunë e pina të alkoholit, edhe i vje balajësë. Vjenë popje e zërë, sunë e dhe i thotë. Që këtë më është ajo, ajo mësini që ne duhet të amarna. I thotë popje sunë e sunë. Me konë që jemë musliman ti, nuk e pe alkoholi, sepse alkoholi është të alume të musliman. Muslimon nuk kuzën e pe alkoholi, sepse alkoholi që ambilon të unë në tanë. Edhe ti nuk ti pastaj që ka banë. Edhe pratë të është e quaj të alkoholi kohën, që ka ambilon kejtë të unë, edhe pastaj ti që ka të unë që banë. Dhe në momentit është e mytë edhe babën edhe nëmë, su kërëse që ndohë edhe në qofët. A e në të në emit, babën e emit edhe birën e emit edhe atë, pëse se alkoholit ka përën, o shë të alkoholit, muslimon nuk e banë këtë punë, po pëse e banë këtë, lusim Allah që Allah t'i largonë, po është një punë e keqe, po është një punë e keqe, ma e keqe se sa me po zina me në në dame, kështë në kërë matit, a i qëri pinë alkoholit, a i qëri pinë alkoholit, o është ma e lekë,
se sa ma e rob se sa i qini ban si namen në me vetë. A ka dikush që ban hasha o akenda. Nuk ban atë kësht atë me ty. Ama alkoholi është një dam. Se ti ku dhe pin alkohol, ti pas ne i ban, kësht e ban edhe qatë punën e keqe. E mitë edhe nanë, e mitë edhe babën, e mitë edhe e vladin, se ta mbulon nuk dimë, nuk jetë e vetja. E ky popi thot, nëse ti je musliman i thot sungës, ti nuk e ban, nuk pin alkohol. Po nëse je krishter, ti nuk e ban këtë namë, këtë damë, këtë punën e keqe, shka ti ke odhe me flisht, po ti qfar drejt që je ti. Andaj edhe ne, duhet të kemi kujdes, qka jemi, duhet të vetëdisojmë. Jo që duhet të ashtë kritika me do, për ta vetëdisojmë vetëm tonë. Këto fjallë është me vetëdisu vetët edhe juve. Se ne shka shara i lusim Allah në namaz, qka i thëmë Allah? E dhe në asiratë e nësë të kimë. O Allah, në uzot në rrugën e drejtë, se hatë e lërinë anam të alejhim, në rrugën atyra që i ki pegatu kanë, dhe nga mërë, e vjallë, së dikat, shëhidat, gajrët ma dhubi alejhë dhe dalë, mos në dalë nga ata krishterve dhe jahudive. E lutë Allah që jam, ti e lutë Zotin që mos të dëbanë Zotin prej krishterve dhe jahudive, sa to krishterve e kanë rrugë qitabin e vetë. E kanë rrugë libën i njirin, edhe për keshka ka ta festojnë, festojnë ata festa pagane, vetëm e festu e diqka me donë që po festojnë, festa pasionit, edhe muslimoni nuk kudzojnë e festu e festa pasionit, muslimoni ka të festa. E po këtu ban bajramin dhe si të bajramin. E këni pandë një krishter me festu bajramin, e këni pandë një krishter me festu kurban për bajramin. Jo, e ti se përdo me e lohat atë imanin tamë. Mbaj me në dikshila, e të për nga mire të alej sërra të sëmë, që i do të sabiju, kur a me në dobita, tua i besoj vë Allahu të tëmë me stakim, pas taj që ndrosh, të ikë në këtë imon, dherën, dherën, dherën. Nëse tonë, që i momentin e vdike, si vëtë Allahu gjëndëshërën, i në ledhina kallu la punë Allah, tëmë me stakamu të të nëzalu alejmu në melaike, ella të khafu, wa la tahtenu, wa atë shiru për gjëndët e letimun të mbladunë. Shikoni që ka vëtë Allah në këtë ajet. Ata të cilët e thamë, Zotë jënë është Allah, dhe që nduan në atë imon, u bënë në sojit, tërë në ndekje, nuk e të hatën do një pesë, nuk thamë sot musliman, po sot pak do të ndryshojnë për e tonë, do të bëmi si ata, si krishter, apo si audit, kjojo. Amen të kur kallu hapu në Allah, Zotë në shioni, unë me stakamu, u qënduar. E këtyre njerëzive, thotë Allah o Gjeteshanu, momentin e vdekjes, ju vinë me lachët. Para se, me edhën e manetin, ju vinë me lachët, edhe i dhënë, ella për hapu, mos u frigojnë, mos u dështrojnë, mos këni frikë, u hapëshim u bilqenë, juve, ju kemi përgëzu, ju përgëzojnë juve me gjenetit e Allah o Gjeteshanu. Që ju ka përndu Zoti qysh në një, për shkat imanit, për shkat qëndrimit, qka te e ki pas në imanit ta. A do një me mdek si muslimat, tua i besoha Allah dhe përshëndohë në ta, sepse e kësini ka këtë dikun, pa dyshim se edhe kundin ka me pas, senin edhe një pasin ka me pas me iman, me besim, me fjallin la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, se qëto njeve nga duhet që ne jetëm si muslimat, dhe dhe vdesi si musliman. Se kërkosh një dhe nuk në ka alë, edhe në ka nuk dikë në fit, më do musliman. Ne kemi pra nuk e dikë, këtë islam sërse me ndërë se kjo është me mira. Jo me një këtë e gajrë në islam e di me fejnë, jo këtë e minë. A i cini kërkon në fejnë, jashtë a Zotit, jashtë a Islamit, atë fejnë Allah, nuk ka me pra nuk dhe në kërmën. Të e pjot e Zotit, pjot e për nga mirë të Ariseram, që ne të këtë imon, këtë besim që e kemi, të dërëzëjmë Allah edhe në fund të jetës tonë. E lusim Allah në gjithë në shanë që gjithë atë tonë, atë në të të ti, atë të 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 gjithë, Allah vërë këtë në vërë, të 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 të